i FC Prizrenit, të që tashmë e humbi topin Pireci, Osmanaj, Elbasan Bahtjari që është rikëtjer sukses në zilot minuta 4 të ndeshjes. Bahtjari, ta për Besan Osmanaj, është timi, sëri Pireci, loj kombinimet të shkurtra tashmë, jemi mësuar të shohim shpesh herë këto kombinime të futbolistëve të Opojës në këto ndeshje që i kemi transmetuar drejt për drejt. Kanë ardhur një numër shikuesish të të dyja skuadrave të përcjellin këtë përballje në shkallët e stadiumit, ndoshta janë rreth 500 shikues që do të shohin futboll dhe t'i përkrahin dy skuadrat. Osmanaj, Bahtjari, Berishe, një ndërhyrje të sigurt, Osmanaj, Sinani, Bahtjari, Osmanaj. Do të shohim të jetë në gjendje ta gjejë ndonjërin prej sulmuesve, Hakim në shtyllën e dytë, me godet me kokë, ishte më herët kësisoj. Sëri kemi Hakim në shtyllën e dytë, goditje me kokë nga Osmanaj, Besan Bahtjari, Pireci, Rifaj, si zakonisht, shumë i mëmendshëm dhe i përqendruar në lojë. Ligës së tretë në edicionin vjeshtor, është golashnuesi më i mirë. Sajrave bashkëveprimet e ditën Sinani me Elbasan Bahtjarin, Hakim në shtyllën e dytë, mundësi tani tjetër, por para Sinani, Bahtjari, përsëri do të harkoj Elbasan Bahtjari, Hakim aty në zonën e përgjithë, mundësi kjo tani për skuadrën e Opojës, pa rasti, ideal aty për... Humb topin aty futbolisti Opojara Reshiti, mundësi tani për skuadrën, Elbasan Bahtjari, ato të kemi shohim këtë mundësi për skuadrën e Opojës. Pireci, tani një depërtim i mirë i Pirecit. Është Bahtjari që bashkëpunon aty me Ilir Sallajin. Sallaji mundohet të harkojë. Bahtjari. Okej, harkimi i tij. Mundësi tani për skuadrën e Prizrenit aty, çfarë lëshimi ka bërë aty skuadra prizrenase. Oh,